Mirëmëngjes, do të jemi bashkë në transmetim të drejtë për drejtë. Mirë se vini në këtë hapësirë televizive, sigurisht kushtuar Shtypit të shkruar për ditën e sotme dhe pak më vonë do të kemi mundësi të dëgjojmë zërin tuaj në mënyrë që të marrim të gjitha opinionet tuaja në lidhje me temën për ditën e sotme, që do ta bëjmë publike vetëm pas pak. Në këtë mëngjes do të njihemi sigurisht me zhvillimet kryesore të pasqyruara në Shtypin e shkruar për ditën e sotme, nisim me shqiptaria.com për të njohur me titujt kryesor të saj. Ish ministri ka vlerësuar maksimalisht Valdrin Pjetrin, por tani fajin e ka Partia Socialiste. Dy fytyrësia e Ditmir Bushatit, koordinatori shkarkuar politik i Shkodrës, synon kryesimin e degës vetëvendosjes Albin Kurtit në Tiranë. Mbajti qëndrim kundër planeve SBA-BE për Kosovën. Është ky shkrimi kryesor i gazetës shqiptaria.com, do të mund ta lexoni në brendësi të saj në faqen 2 dhe 3, ndërkohë eci më tej për të vjuar me të tjerë tituj të rëndësishëm. Përfitojnë tapit në 8 qarqe, janë lista e qytetarëve, kanë ndërtuar objekte banimi ose tregtare në Tiranë, Berat, Shkodër, Elbasan, Durrës, Gjirokastër, Tepelen, Vlorë dhe Sarandë. Vendimi hyn në fuqi pas votimit në fletoren zyrtare, e lexoni në faqen 8 dhe 9 të saj. Ecim më tej kryegjyqtari i Tiranës përçan vettingun, ONM të rihetohet. Hetimi me 10 konkluzione e ONM-s për kremën e gjykatës administrative të apelit, Kastriot Selita. KPK e konfirmoi me shumicë votash. Është ky shkrimi i faqes 4 të gazetës shqiptaria.com. Lufta në Ukrainën lindore, ëndra e Kremlinit si fuqi botërore në faqen 12 dhe 13 në këtë dosjer. Zbardhen përgjimet, bosi urbanëve urdhër djalit diq dokumentet, justifikimi fajin e kanë fatorinot në faqen 5 dhe 7, do të mund të lexoni në lidhje me këtë skandal, i cili ka shpërthyer vetëm 2 ditë më parë sa i takon biletave të autobusëve dhe këtij evazioni fiskal të bërë nga ana e pronarve të këtyre kompanive. Ekskluzive, drejtori burgjeve kryeprokurorëve polirohen të burgosur pa mbaruar dënimin, e lexoni në faqen 5. Historia 350.000 dokumente osmane vi në Tiranë nga arkivat e Stambollit, e lexoni në faqen 11 të gazetës shqiptaria.com për ditën e sotme. In memoria Mateon Zhiti, ëndra e studentit dhe studenti ëndrës, është viti 5 që përkujtohet atlindja e Ationit me atë në qiell, sot do të mbushte 24 vjeç. Është ky shkrimi faqes 10 të gazetës shqiptaria.com. Ne u përfunduar me gazetën shqiptaria.com teksa përsollëm tek ju titujt më të rëndësishëm të saj. Do të ndalemi tani tek gazeta Panorama. Shohim bashkë titujt kryesor të gazetës Panorama në të gjithë vendin. Legalizimet, lista me 1030 familjet që marrin tapit. Zbardhet vendimi i qeverisë për legalizimin e shtëpive pa leje. Emrat e 300 përfituesve të tapive në 8 qytete dhe 730 familjet që kanë gati lejet në Tiranë, do të mund të lexoni pra në faqen 12 dhe 15. Nisë reforma në administratë, Partia Demokratike do të emërohen nga Tom Doshi, gratë në vend të burrave. 9 drejtorë do riqen në Shkodër pas urdhrit të Ramës, e lexoni në faqen 2 dhe 3 të kësaj gazete. Reforma e fiskalizimit, ndryshimi i kasave fiskale, qeveria drejt shtyrjes së afatit pas 2020-s, e lexoni në faqen 5. Në faqen 6 dhe 7, dosja e plot si u zbulua falsifikimi 105.000 biletave të urbanëve. Në faqen 8 dhe 9 do të mund të lexoni larje sapesh dakmarrje, 2 pistat për vrasjen e ish policit. Ngjarje kjo e ndodhur vetëm 2 ditë më parë në kryeqytet, ndërkohë eci më tej me opinion nga Agron Gjekmarkaj, pa të fortë dhe dënuarit rilindja nuk fiton në faqen 19. Integrimi i Ballkanit Perëndimor midis politikës dhe ekonomisë, shkrimi i radhës në faqen 19 të gazetës Panorama, teksa përsollëm tek ju zhvillimet kryesore të ditës të pasqyruara në numrin e sotëm të gazetës Panorama për të vjuar më tej me gazetën Mapo. Shohim bashkë titullin kryesor me cilën kjo gazetë hapet për sot. Vjeshta e vështirë për kryeministrin, kriza.
situata politike në vend dhe sprovat e mëdha që duhet kaloj qeveria përpara faktorit ndërkombëtar. Vizitat e përfaqësuesve të politikës së lartë gjermane, votimet e 30 qershorit që thelluan krizën dhe vendimi për hapjen ose jo të negociatave janë provimet e vjeshtës që kanë vetëm një mundësi: kalon ose ngel përfundimisht. Kryeministri përballë protestave të opozitës dhe problemet që i shpërthyen brenda partisë së tij, e lexoni në faqen 3 të kësaj gazete. Kërkesa e Ramës dorëheqje masive e drejtorëve në Shkodër është ky një tjetër shkrim i faqes 4. Radha e grave pas skandalit me Valdrin Pjetrin. Kryeministri Rama ka kërkuar ristrukturimin e Partisë Socialiste dhe të drejtorive në Shkodër. Ai ka urdhëruar që në krye të drejtorive të emërohen vetëm gra. Është ky kushti në fakt që kryeministri Rama ka vendosur pas mbledhjes së kryesisë së Partisë Socialiste vetëm 2 ditë më parë. Si u bë Shqipëria, vendi i parë ateist në botë, në faqen 12 e 13 mund ta lexoni. Universitet, çfarë zgjedhin më shpesh studentët shqiptar në Gjermani? Janë shkruajnë një tjetër shkrim i faqes 2 për të vijuar me këshillat lidhur me shëndetin në faqen 9 dhe 11 të saj. Po ikin infermierët e urgjencës, pediatrisë dhe reanimacionit. OBSH po rikthehet fruthi në Europë dhe Shqipëri, si dhe ushqyera, peshkat, eliksir i jetëgjatësisë që i bën mirë shëndetit, e lexoni pra në brendësi të faqes 9 dhe 11. Shohim të tjerë tituj: anti-informaliteti, ikën me vapën e Gushtit, është shkrimi i Mapo Pikal, e lexoni në faqen 7. Operacioni antidrogë, armë dhe kultivim kanabisin, 19 persona të arrestuar në Krujë, është shkrimi i faqes 5 të gazetës Mapo, për ta mbyllur me shkrimin e fundit. Sërish grup ferri për Interin, probleme edhe për Juve dhe Chelsea. Është hedhur kështu shorti Champions League ditën e djeshme. Në faqen 5 do të mund të lexoni e lidhur me këtë short të hedhur ditën e djeshme. Kemi përfunduar me gazetën Mapo, shohim tani gazetën Tema. Dalim të gazeta Tema për të njohur me titujt më të rëndësishëm me të cilët kjo gazet hapet për ditën e sotme, për këtë të premte. Ç'po ndodh me socialistët në Shkodër? Shkaqet e ngërçit të Partisë Socialiste në 30 vjet dhe rikthimi në vitin 0. Është ky shkrimi të cilin e lexoni në brendësi të kësaj gazete në faqen 4 dhe 5 të saj. Për të vjuar më tej Ylli Rakipi, edhe Fevziut i kanë bërë presion gjatë një darke, por vetëm nëse vdes mund të mbyll emisionin Rama. Është reagimi i zotit Rakipi në faqen 6. Adi Krasta, Ylli Rakipi, KE reporterët që si përmend askush dhe si e ka kërcënuar Rama Irfan Hysenbelliun në faqen 6 dhe 7. Shifrat Klan bëhet televizioni më i madh, ja kalon për herë të parë Top Channel lidhur me të ardhurat në faqen 7. Me robazë Ditmir Bushanti po ndërton një fabull të vetën politike, e lexoni në faqen 8. Pse Lulzimi dhe Monika nuk rrojnë dot pa pushtet, është shkrimi i faqes 8 dhe 9 nga Artur Ajazi. Spartak Ngjela, opozita antikombëtare e Berishës kërkon destabilizimin e Shqipërisë, është shkrimi i radhës. Nuk kam ditë mirë në Partinë Socialiste dhe idiotët socialistë që nuk shohin rrezikun e rilindjes. Nga Andi Bushanti, lexoni në faqen 9. Për të vjuar me 2 shkrimet e fundit të gazetës Tema për ditën e sotme, 2 qëndrimet e Ditmir Bushatit për Pjetrin dhe Doshin, e lexoni në faqen 3. Ndërkohë, shkrimi i radhës Azem Hajdari, vrasja e gabuar, pjesa e 2 në faqen 10 dhe 11. Kemi përfunduar kështu me gazetën Tema. Shohim gazetën Dita për këtë të premte. Për Edin dhe gratë e Shkodrës, me këtë shkrim hapet kjo gazet për sot. Analizë: kur ai që vuri Pjetrin shkarkon për Pjetrin ata që as i pyeti për Pjetrin. Absurdi që po ndodh në Shkodër. Dorëheqjet e djeshme në mas dhe një analizë mbi gjinin e drejtorëve. Asnjëra nga gjinit e razës njerëzore nuk është imunizuar nga e keqja, kështu thonë edhe militantët më të fortë të feminizmit sot në botë. Barazit trajtimi, barazit të drejtesh, jo si në Shkodër, ku në hijen e Voltanës në ikje, po na thuhet të bëhemi gati të presim zgjidhjen nga një listë grash të Ramës që do të zëvendësojnë masivisht burrat në zyrat e qarkut. Voltanat nuk janë zgjidhja. Është ky shkrimi kryesor i gazetës Dita në faqen 2 dhe 3.
Konkurimi 2.000 punonësit e shëndetit që kalojnë për në testim, është shkrimi i faqes 16. Në brendësi të gjitha evat do të lindin mbi të mëkatit nga Rbenduka, aty ku kinasti dhe trashëgimtari bëhet bashk nga Bardosh Gaçe në faqen 614. Idris Zogaj, një shqiptar i rrallë, mban rekordin botëror të kujtesës, e lexoni pra në brendësi të faqes 12 të gazetës Dita. Çfarë lidh Të Ndoshin me përplasjen e Rama Bushati? Edi Rama ka refuzuar 3 kandidatura të përfolura dhe të propozuara nga baza socialiste për kryetar bashkie në Shkodër dhe ka vendosur për Valdrim Pjetrin me dyshimet se kandidatura e përzgjedhur ishte sponsorizuar nga Të Ndoshi, e lexoni pra në brendësi të kësaj gazete. Ndërkohë, shkrimet e fundit mbi luftën që po i bëhet luftës antifashiste dhe Gushti i larjes së sapeve, shtatvrasje mafioze në faqen 4, e lexoni dhe shkrimin e fundit të gazetës Dita për këtë të premte. Përfunduam dhe me gazetën Dita për të ndalur tani te gazeta Koha Jo. Rama palos burrat Shkodran si drejtor. Me këtë shkrim hapet gazeta Koha Jo për sot. Presidenti Meta ngjitet në malin më të lartë të Shqipërisë dhe Ballkanit në faqen 24, do të mund ta lexoni. Shohim më tej PD Agim Kajmaku dhe Jorgo Toto arrestuar në Greqi janë i njëjti person. Në faqen 5 do të mund të lexoni stili Rama bashkëpunim me oligarkët kundër shqiptarëve. Kjo ka qenë deklaratën e Zullit Vasili në kryetarinë e Lëvizjes Socialiste për Integrim, do të mund ta lexoni pra në brendësi të faqes 5. Në të njëjtën faqe do të mund të lexoni nën kryetari i Partisë Demokratike Spaho çpun ka administrata me votat e PS-s në Shkodër. Ish deputeti e LSI-s Mehmetaj të reagojnë për të larguar sa më parë këtë regjim shkatrues në faqen 2. Koment: pse deklarata e Ditmir Bushatit i ngjan sinjalit të sos nga Agron Gjekmarkaj në faqen 7. Sot shorti i Champions League përplasjet e ekipeve të mëdha, UEFA zburon lojtarët më të mirë në sezonin e fundit. Në fakt është ky shorti i hedhur ditën e djeshme, teksa i keni ndjekur zemërim në britjen e madhe, pasi Johnson ka pezulluar parlamentin, analizë në faqen 16. Me këtë shkrim përfundon gazeta Koha Jo për ditën e sotme. Ndalemi te gazeta e radhës Telegraf, shohim bashkë gazetën Telegraf, zyrat e shtetit si paradë mode e nënpunësve. Me këtë shkrim, në fakt hapet kjo gazetë, analizë qytetarët e thjesht trokasin në dyert e shtetit për hallet, por përballë u shfaqen nënpunëset të cilët u shkëlqen fytyra nga kremrat, buskuqet me unaza, varse dhe bërzylyk të shtrenjta. Detajet e këtij shkrimi e lexoni në faqen 6. Dorëheqja e drejtorëve rajonal, VOA, fenomeni Shkodra, përplasja Rama Bushati dhe efekti domino që do të prek edhe qarqe të tjera të vendit në faqen 2. Gjenerali i qytetarëve të vrarë, dështimi i Standard Leshit, krimi për gjak rrugët, kurse ministria është kthyer në agjenci funerale. Si të studioni në Holland, universitetet holandeze ofrojnë 90.000 kuota për studentët e huaj. Dokumentet, afantet dhe adresat e aplikimit e lexoni në faqen 7. Kadastra lejet e legalizimeve, miratohet kalimi pronësisë për parcelat ndërtimore në qarqet e Tiranës, Shkodrës, Vlorës, Durrësit, Beratit, Gjirokastrës dhe Elbasanit. Ja emrat e përfituesve për ndërtimet e shtëpive, shtesave, garazhdeve, dyqaneve, lokaleve e të tjerë. Ekonomi dhe sociale, 279.000 qytetarë ushtruan në spitalet publike në 2018, por Shqipëria është një ndër vendet e fundit në Europë për numrin e shtreterve. Çmimet e zbritjeve për bizneset nga vlera e tatueshme, këto dhe të tjera i lexoni në faqen 8 dhe 9. Historitë e dosier Myfit Guxholli, Pogradeci, qyteti i luleve, Pushkës dhe Penës, Anastas Gurma, 75 vjetori i krijimit të brigadës së 19 sulmuese. Këto i lexoni në historitë e dosier në faqen 14 dhe 15. Zbardhet vizitat tepër sekrete e Che Guevarës në Shqipëri, si organizua vizita dhe çfarë u bisedua me Che Guevarën në ambasadën shqiptare në Havana. Rrëfimi diplomatit që e pritin Orinës, takimi i tij me Mehmet Shehun, dhurata e veçantë dhe plani sekret, takimi pas 10 vitesh me nënën që mbriti nga Argentina dhe shënimet e Enverit në ditarin sekret i lexoni në faqen 12 dhe 13 të kësaj gazete.
Suplementi penash shqiptare do të mund të lexoni në faqen 18 dhe 30 të saj, si dhe opinion dhe koment, socialistët votojnë rilindesit. Drejtojnë është ky shkrimi i faqes 3. A ka përgjegjës për kandidaturat e kriminalizuara nga Jakub Gjoqa, lexoni në faqen 2, dhe Fati dhe Taksirati nga Gjimjazaj. Është ky një tjetër shkrim i faqes 5 të gazetës Telegraf. Me këtë shkrim kemi përfunduar me gazetën Telegraf për të vijuar tani me gazetën e radhës, gazetën Sot. Njihemi me titulin kryesor të saj. Tensionohet situata në Partinë Socialiste, Rama lëshon akuza për flirte të deputetëve. Me metën për rrëzimin e qeverisë zbardhen debatet e forta. Në kryesi është në fakt një debat ky i cili është zhvilluar gjatë mbledhjes së kryesisë Partisë Socialiste vetëm 2 ditë më parë në Selinë Roz mes kryeministrit Rama dhe ish-ministrit të jashtëm Vitmir Bushati. Shkundet Shkodra, nën drejtori japin dorëheqjen pas urdhrit të kryeministrit Furtun nga posta e OST tek arsimi dhe spitali. Kjo është situata në fakt në Shkodër pas urdhrit të kryeministrit Rama për dhënien e dorëheqjes drejtorëve më të rëndësishëm të institucioneve në këtë qark. Vijoj më tej, Rama kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës i jep ekzekutivin e Shkodrës të Ndoshit për planset forta me Bushatin. Është shkrimi pra i faqes 2 dhe 4 të kësaj gazete. Zbulojnë detajet, si do të bëhet trajnimi në Virginia i anëtarëve të byros së hetimit nga gjurmimi i parave dhe përgjimet tek goditja e bandave, e lexoni në faqen 5. Amerikanët zbardhin detaje nga zhvillimet në vitin 1991. Si u shkua tek zgjedhjet e para pluraliste dhe si dolën fitues komunistët, është shkrimi i faqes 12. Infermierë për Shqipërinë, 1727 aplikant kualifikohen për fazën e dytë. Ministria e Shëndetësisë rrit konkurrencën në faqen 11. Agronduka 13 tetori ka rënë, ndërkombëtarët mund t'i japin fund krizës. Pakti Rama-Basha do t'ishte një vetvrasje për opozitën, e lexoni në faqen 6. LSI PDU, Batërdi në bashkitë e drejtuara prej tyre, harxojnë të gjithë buxhetin, Golemi zbardh skandalet e Ramit në Gjirokastër në faqen 8. Po do nxjerr të tjera fakte, Agim Kajmaku dhe Jorgo Toto janë një njëjti person, ja fotot e pasaportave, i lexoni në faqen 7. Zbardhen faktet jepse Transit mori në dorë kredite Veneto Bank, Abi Bank hyri në garë për blerjen e bankës italiane. Është ky shkrimi i faqes 9. Skandalet e fundit Besa, si shmangu detyrimet përmes statutit fondacion dhe lufta e Fullanit për të kthyer në lishmëri, shkrimi i faqes 10. Komenda analizi lexoni në brendësi të faqes 16 dhe 17 nga Bardhyl Bejko. A do të mjaftonte gjermanishtja për të kuruar politikën tonë? KLSH prokurimet vendore me risk të lartë nga Fatos Çoçoli, si dhe nga Ramazan Sherja, ata që na sollën lirin dhe ata që pretendojnë se sollën demokracinë, është shkrimi i radhës i gazetës Sot për këtë të premte. Kemi përfunduar edhe me këtë gazetë për të ndalur tani tek gazeta sportive Panorama Sport. Do të njihemi së bashku me disa prej titujve dhe zhvillimeve kryesore sportive nga futbolli vendas-dhe ndërkombëtar. Shohim pak titullin kryesor me cilën kjo gazetë hapet sot. Plassheri tek Partizani, Telushi përplaset me Melon. Tension gjatë pushimit të ndeshjes në Gjirokastër, lojtarët konfrontohen. Klubi ndërshkon brazilianin, ndjeu stërviti veçuar nga skuadra, e lexoni në faqen 4. Humor tek Kuksi, Abazaj Gavazaj nuk u mërzit me mua se ndryshe ja shtypja kokën në faqen 7. Korçarët Skënderbeu Pazar në Gjermani, pritet edhe Jashanica, shkrimi i faqes 6. Vllaznia Tirana Shtubine e fitojmë ne klasiken, bardhë blut kanë probleme me shënjestrën. Trajneri Mema ngret tonet në stërvitje në faqen 2 dhe 3, do të mund të lexoni. Statistika Strakosha dhe Berisha bën më shumë pritje, është ky shkrimi i faqes 12, ndërkohë për të ndalur tek futbolli ndërkombëtar.
Short ferri për Interin, Ronaldo sërisht kundër Simeones në faqen 14-20, Real Madrid, Paris Saint-Germain, Klub Bruges dhe Galatasaray në grupin A. Në grupin B, Bayern Munich, Tottenham, Olympiakos dhe Crvena Zvezda është grupi B, pra skuadrat në grupin B, për të vjuar mëtej me skuadrat në grupin C, Manchester City, Shakhtar Donetsk, Dinamo Zagreb dhe Atalanta. Në grupin D, Juventus, Atletico e Madridit, Leverkusen dhe Lokomotiv Mosk është grupi E, Liverpool, Napoli, Salzburg dhe Genk. Në grupin F, skuadrat që janë kualifikuar për në grupin F, Barcelona, Borussia Dortmund, Inter dhe Slavia Prag. Dhe grupi G, Zenit, Benfica, Olympique Lyon dhe Leipzig. Grupi H, Chelsea, Ajax, Amsterdam, Valencia, Lille. Janë këto skuadrat të cilat në fakt në shorteun e hedhur të ditës së djeshme janë ndarë pra në këto grupe. Kështu me këtë shkrim në fakt kemi përfunduar edhe me gazetën Panorama Sport, gazetën sportive, teksa përcollëm tek ju titujt më të rëndësishëm sportiv nga futbolli në vend, por edhe ai ndërkombëtar. Shkojmë tani në publicitet, rikthehemi vetëm pas pak drejt për së drejti së bashku. Mirë, rikthehemi sërish në transmetim të drejt për drejt këtë herë për të pritur telefonatat tuaja në lidhje me temën për ditën e sotme, derisa regjia të jetë gati për ta shfaqur atë në ekrane, sigurisht për të marrë edhe telefonatat tuaja në lidhje me këtë temë. Pyetja për ditën e sotme është kjo: mendoni se aksioni anti-informalitet do të rrisë ndërgjegjësimin e qytetarëve në lidhje me respektimin e ligjeve dhe rregullave të një shteti? E ripërsëris edhe një herë: mendoni se aksioni anti-informalitet do të rrisë ndërgjegjësimin e qytetarëve në lidhje me respektimin e ligjeve dhe rregullave të një shteti? Referuar kështu edhe skandalit të vetëm pak ditëve më parë. Kemi parë në fakt skandale të shumta, shumë biznese janë gjopitur, ja të kemi pra me sondazhin, por ajo që në piknisje të kësaj pyetje nisa të mendoj që të bëj një temë të tillë është fakti I referohem edhe skandalit me biletat e autobusëve në kryeqytet në Tiranë, aty ku ka patur bileta falso dhe është kryer evazion fiskal nga ana e kompanive të këtyre linjave të autobusëve, dhe sigurisht pastaj kjo I ka shkaktuar një dëm shumë të madh edhe shtetit shqiptar, diku tek 1 milion euro. Presim telefonatën e parë për të diskutuar, sigurisht për të marrë edhe opinionin dhe mendimin tuaj në lidhje me këtë temë për ditën e sotme. Mirëmëngjes, mirë se vini në studio. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Herë emision të mbarë. Faleminderit, mirë se vini. Mirë se jetëm. Edhe një vejtë kom për e të kolegëm të ujë që jep lajmë është do ditë dhe vajtë e mirë, shumë e mirë, për zdo lajmë ka pika presje. Edhe përsaj për këtë informalitetit, qeveria ka fillu marë mirë, por mos të lojë më këto 2 muajën e mëllën, s'ka gjë më. Informalitetit duhet vazhdu vazhdimisht ditë për ditë, e not për not, sepse Shqipërinë avon e grabitën hajdutët. E grabitën kriminellet, biles rasti punën me këto biletat. Këto biletat nuk është vetëm Tiranë, se këto rrezik të shpërdajnë gjithë Shqipërinë. Edhe kështu që duhet vazhdoj vazhdimisht pa ndërprerje informaliteti, vetëm Kërbaçi bë punë me këto hajdutën, asnjë tjetër. Kështu që ju uroj emision marrë, punë marrë gjithë juve. Faleminderit zotëri për mendimin tuaj, për sjelljen në studio, për të pritur tani më një tjetër telefonat lidhur me këtë temë për ditën e sotme. E keni edhe në ekranin tuaj, sigurisht 62% janë përgjigjur me po, 62% po, dhe 38% me jo. Përshëndetje nga Shkodra. Përshëndetje, mirë se vini në studio zotëri. Përqesi është informaliteti gjënë, po bënë tash 30 vjetë që po vazhdon kjo lojë. Nuk është që ka fillu tash. Edhe do të kuptojmë shumë mirë se këtu në Shqipëri ekzistojnë ma tepër shteti, policia edhe burgjet.
Pra nuk po funksionojnë as fabrikat me punë të rregullta në kontroll tamam për punëtorët ose për gjona këtu nuk figurojnë as sindikatat, as shoqatat jo fitim pruse që janë shtypur sigurisht nga politika shtetënore, po ban gati 30 vjet, ata janë në adresa të shkrume vetëm informalitete ose gjana që marr pjesë vetë me ta, që i di sistemet e tyre. Pra, është një diçka shumë e rëndë edhe në ngjarja e Shkodrës e këta. Kuptim ka kjo punë, po vjen fjala në rrimet drejtorëve me drejtoresha gjamo, se ka trubuvos në i fia jo qizë nga Monikës në parlament. Kryeministrin është diçka si qesharake, po qesharake po vazhdon edhe po vazhdon puna për mosmarrjen e negociatave Shqipërisë e rinis, klasë punëtore e që janë familjare këta gjatë, ne kena shpresat të negociatat në qofë puna se negociatat nuk do jepen në tetor edhe këta 3 partit politike si që ka janë, ma marrmenja vetëm hapin vota kot, marrin vota kot, vazhdojnë kot, edhe me qina vjetë që mund vazhdojnë me këta tip politikansh. Pra, është shumë e rëndë gjenja si është në Shqipëni, ekonomikisht, politikisht, juridikisht, urime. Faleminderit zotëri për opinionin tuaj, presim një tjetër telefonat për të dëgjuar një tjetër opinion të një tjetër qytetari. Mirëmëngjes, mirë se vini në studio. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Po, sa për temën, po normal që po funksionoj tema, po u që dhe në fund, ndjekja penale e personave që kanë falsifikuar biletat e autobusit, a ishte për biletat, mos u gabosh. Në tërësisht për aksionin anti-informalitet, po sigurisht mund të fusim edhe çështjen e biletave të autobusëve që i kanë shkaktuar shtetit evazion fiskal. Absolutisht. Ato më gjova se po ta më shumë. Pra do me thonë, çdo gjë që merret seriozisht, rregullohet, po këta se marrin seriozisht, ta bojnë një show televiziv një kalim, e bojnë një zhurëm, edhe pushohet çdo gjë nga prokuroria dhe gjykata. Pse keni këtë përshtypje ju zotëri, që asgjë nuk merren seriozisht? Unë kam këtë përshtypje, po të them unë, sepse prokurorët e gjykatësit janë të korruptuar, edhe janë bashkëpunim me politikantë. Këta vetëm mund të burgosin në i roje, në i lavazjer, në infermier, në një këshung. A keni gjuti që kanë burgos në një që është tamon që duhet më burgos, a i kompanisë, po thomë, drejtori i kompanisë, ose inspektori atyre tjere, është shumë rast i rrallës e i veçantë. Pra, ju lutem që qytetarëve të Republikës Shqipërisë të denuncojnë prokurorët e gjykatësit e korruptuar të operacionit ndërkombëtar i monitorimit dhe të kolegjit posaçëm i apelimit. Edhe pse i kanë falsifikuar formularët, të denuncojnë me të madhe, sepse këta prokurorë dhe gjykatësa e kanë kaluar shkallën e parë të vetingut me vetveten. Se shkallën e parë e kalojnë nga institucionet e tyre të korruptuara. Si tash t'i kjo tema që po flasim për biletat, si ishte nga informaliteti, qytetari i Republikës Shqipërisë ka drejt me denuncue, po denuncimi i tij na ngel në zyrtar. Nuk e ndjek njeri. Prandaj ka dhe një reformë në sistemin e drejtësisë, ndoshta do të presim dhe do të shohim se çfarë do të ndodhë më tutje zotëri. Jo, po pritem ne dhe nuk rregullohet ai. Alo. Po, ju dëgjojmë shumë mirë. Po më dëgjon, po pritem ne dhe ai s'do të rregullohet, do bëhet sikur në ullin Maqedoninë e Veriut, si u kap kjo krye prokuroria. Pra do me thonë, këta janë njëjtit prokurorë dhe këta që kanë kaluar shkallën e parë, këta nuk e kanë kaluar shkallën e vetingit nga populli shqiptar, se këta duhet ta kalojnë nga populli shqiptar vetingun të forme spreme, dhe dhënimin e forme spreme duhet ja uapi populli shqiptar nga Konispoli deri në Vërmosh për të rregulluar Shqipëria. Po nuk u bën kështu, s'do rregullohet Shqipëria ndonjëherë. Ta kanë mri me falsifikuar formularin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës e të Europës, që është prona atyre dhe investojnë për vetingun në Shqipëri. E qartë. Mirë, zotëri, faleminderit për opinionin tuaj. Presim një tjetër telefonat. Mirëmëngjes, mirë se vini. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Për sa i përket informalitetit, do të theme unë ca gjëra? Po, patjetër, ju dëgjoj me kënaqësi. Kjo fillon që të administrata e shtetit. Zyrtarët e presyra, në vend
se atje kam punë sa për një njeri punojnë 3, punojnë, ata s'punojnë, po marrin parat. Në kushte luksoze, po të futesh një zyrë tani atje, po sa atësh e shbat për jashtë, nuk të vjetë detalësht në zyra, në ajër kondicionuar, me tëra gjërë, dhe dimër është ngrot, janë bërë të gjitha këto institucionet që janë zyrtarët e bashkive, në çdo vend, drejtoriet e janë në kushte shumë të mira. Puna javore është fillohet në 8, maksimumi deri në 2 e lëm punën. 5 ditë të javë, 5 për 4 orë, apo për 6 orë, sa mund t'i bjerë, dhe kjo vete 20, 24, 25 orë një javë. Pre marim rroba maramense. Filloj me bregdetin, në mes të sezonit, u lëshua Ministria e Financave për të luftuar informalitetin. Do më thënë kjo punë do është dhe embrion. Masi herë në gjysmën e sezonit ata, u kapën më shumë se gjysmit që ishin me taksa fare, kasa, fiskale, kujti unë me radhe. Prandaj, nuk të flasë edhe djata e majta kështu ka qeverisu të po për fushatë kam premtuar njerëzve për vende punë dhe ta do rrinë në punë sa të vinë ka tjetër, pra pa brasilet punë. Ka në zona naturale, ka njësje, kanë bezë vota, janë punësuar, por nuk di se ku ka vende punës, ma e roga maramense. Prandaj, marim tjetër, ikën nafta nuk peshohet fare. Pa ka ndarë, e merë, kush e merë shkon në Vlorë, këtu shkon me tren, dhe i formalitet kjo dhe tjo, se te ikën pa peshuar, pa gjem, aty, marim e kurundën e kishtë gazetat sa dite. Paguet shumë lek për e kurundën, një strim, a uson njëri me tren të ashi, jo, shë kurundën kemi, në s'keme kurundën, për në ven kishim, usonim nga Vlora në Tirana në Korçë, ku di me radhe në Shkodër, tani s'keme kurundën, nuk egziston e kurundën, e kurundën egziston balësh, ashtu, fjerë, petroliferë në Vlorë, s'ka e kurundën, shpet naftën, duke patu usinën tonë, kështë i formaliteti. Këndat e koncesion nuk me logari, ne nuk kemi financier, ose kemi kryeminist e shpiktor, që është financier, a shti farën ekonomia. Në regull, atërë mund të shkërë pyetje në ndryshë zë qyteteve, brana qytetet, Amazon, Durali, tashi, do plasej që për këtë këtyre institucione shtetërore, i kanë qezit, o qezit, tash e ka këte vëshes, 780 milion euro borç. Këta ngrojnë në dimën, freska në behar, dhe nuk dinë fare, Zotri, ka rritë qmimin për popullin dhe nuk pagojnë parat. Atëre, ju lutem më dëgjoni vetëm një sekond. E shikoj që e keni me shumë rak pjesën e të qenit në një kushte komode në një punë, absolutisht keni mendimin tuaj, por ajo çka unë do të pyesja drejt për së drejti. Ju çfarë mendoni? Është ky aksion që vetë qeveria apo bën në lidhje me anti-informalitetin një aksion i duhur për vendin tonë? Pra i duhet vendit një aksion i tillë apo jo? Unë mendoj se nuk e mendon qeveria këtë. Pse? Sepse ata vetë kanë bërë këtë. So ka bërë të deja apo lësëria apo në institucion tjetër. Ata vetë i kanë vetë ta njerëzë punë që marri paradën dhe s'bëjnë asnjë punë. Apo e ka dhënë populli s'ka dhënë, populli këtë pensionist sot që ka punuar të rjetë në kooperativë mishore në Bukmisi, 20 sa vjetë, me 7.000 pension, e parabat sa fjeti një nata e ministrën në Romë, për një vit. Në qartë. Një vit pension i 7.000 lekë, është i parabat me një natë fjeti në hotel në Romë. Cila është zgjidhja sipas jush zotëri, si mendoni ju? Prandaj po i klarinia, se s'ka të ardhë me këtu. Shtë themë të tepër, nuk jam, as me të majtë, as me të gjatë, unë them për të drejtën, e drejta është kjo. E kuptojmë shumë mirë, faleminderit zotëri për bisedën në studio. Presim një tjetër telefonat. Mirëmëngjes, mirë se vini në studio. Po, mirëmëngjes e ndëruar. Mirëmëngjes, mirë se vini. Përsa e ta kontem s'diq, është i nevojshëm informalitetin në Shqipëri, po çdo gjë që bëhet brenda ligjeve dhe bëhet me drejtësi, e mirë është, por shteti duhet të bëjë ligje të barabarta si për institucionin, si për tregtarin, si për pronarin, si për mua që jam i thjeshtë, si për ty që je gazetare, si për gjithë, duhet jetë i barabartë dhe pa anshmëri. Por kjo, për mendimin tim në Shqipëri, nuk të dhe se këto janë 3 lloj ligjesh.
Një pjesë është për të vazhdi që me uvu kam në fytë me ngorë para kohë. Një pjesë për të mesmi që tani ka shatë bukë në jetojnë, kurse një ligj tjetër i treti është për vipat, për pushtetarë, për ata që kanë poste në dorë, për ata që kanë parlamentin në dorë, për ata që kanë bashkinë në dorë, për ata që kanë ministrinë në dorë, për që jetuar në parajs. Pra, këtu nuk ka ligjet barabarta, janë 3 lloj ligje, rrëjtë vajz. Pas u ndryshojnë ligjet, më bo ligjet barabarta, si për mu, si për ty, si për thjeshtin, si për drejtorin, si për ministrin, si për kryeministrin, qoftë se vjen 1 milion lek vjetra e lartë, të dënohet me burg 25 vite burg, nuk ka ligje. Në rregull. Ta kanë dorë me miliarda lek të vjedhuna, shpërdoruame, se janë kritikue, janë për fol, edhe absolutisht njeri s'ka hynë burg. Atëherë që ashtroj pyetje ndryshe, zotëri, e gjithë kjo punë e bërë nga ana e qeverisë deri në këtë momente që flasim, në të gjithë ato çfarë ju keni ndjekur, pra ju keni parë aksionet e qeverisë, janë bllokuar biznese, janë bllokuar karburante, ka patur shkelje në transportin publik urban në kryeqytet, në të gjitha këto që ju keni ndjekur, mendoni se ka diçka të mirë nga ana e qeverisë, mendoni se i gjithë ky aksion i duhet vendit në mënyrë që qytetarët nesër të ndërgjegjësohen, të mos bëjnë shkelje të tilla, vjedhje të tilla, evazione fiskale. Jeni ju i mendimit se ky ligj anti-informalitet i duhet vendit ton? Ky aksion? Unë thash edhe në fillim, është e nevojshme për të bërë drejtësi e për të bërë ligje. Para majhen rradh parë duhet dhe në ligje ku vjedhen me miliarda lek që janë vjedh bank e shtetit prapë se prapë. Ky guvernatori tjetër përflitet që kur ka shpërdorur lek. E tjera, është më nevojshme me fillu të banka e shtetit, tek ata që kanë vjedh Shqipërinë, tek të majt, atëra me fillu të këta të drejtit, sepse nuk bëhet shumë drejtësia. Drejtësia bëhet të fillu të vetja, ma së ndaj të përfundet të tjerë. Në qoftë se nuk e bën drejtësi si për vetë, si për tjetër, nuk e të bën drejtësi. E kuptojmë. Mirë, zotëri, faleminderit. Faleminderit për opinionin tuaj. Presim një tjetër telefonat, mirëmëngjes, mirë se vini në studio, jemi së bashku në transmetim të drejt për drejt. Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Jeni e mirë. Ne jemi shumë mirë, mirë se vini në studio. Po ju flasim nga Shkodra. Gjithë të njerëz që po flasim në politike, se nuk janë ma drejtues Mihal veta, se sa ato që pa i kanë avuar janë këtë vendit. Po një vend kur nuk shohim asnjë lloj të mirë asnjëherë, në ato që janë më të mesme se na. Si do dim na se ç'është politika? Si do dim na, se si do të vinë ardhmja, ose pse përfunduam keq, ose pse do të vinë më keq. Këto janë gjëra që ne nuk na përkasin hiç. Ne na përkat vetëm i zgjamë se janë puna, na si popull me bani referendum popullor dhe Shqipëria të kalojnë në konkret. Mos ketë më, domethënë, drejtues shqiptar në këto mënyrë që po janë sot. Kur është një vend, ku nuk ka opozit, nuk ka shoqata, nuk ka asnjë gjë, atëherë na kanë kaluar për stipata dikur me kërcë, Mihal. Tu është si puna atë në si kanë qenë dikur, ja gegë tos më si edhia. Do të thonë që këtu thotë, dikush thotë me vjall, dikush thotë me vra, dikush thotë me pre, dikush thotë me ata. Do të thotë në këtë që me ata që janë për krahas të punëve, me shpërndarën, ka shpërndarën, do të pritet për ditë. Por asnjëherë këtu Shqipëria nuk ka pas. Me të vërtetë ky atu përpjet, ky që është ky gjati, edhe na atu përpjet, ne bën Shqipëri, po nuk bën Shqipëria me të njëna shqiptare. Duhet me zjarë ajken. Ku gjenet ajka? Ajka gjenet kërkon. Sa del një, Mihal aty, e mësim me lafe, e mësim me postosina, e mësim me intriga, me fashefeme, për nuk e lajnë të vërprojnë në mënyrë ma njerëzore. Ishte për shamu shumë rase, se për shamu tojnë, ky është ashtu, jo vitingu, jo spati, jo një ditë. Tu nuk mungojnë ligjit, tu mungojnë spatusit e ligjit. Kur do spatohet ligjit, cila është aja njëllë? Pikërisht edhe pyetje që unë ka vendosur ditën e sot me zotrin me këtë ka lidhje, me ndërgjegjësimin e qytetarëve në lidhje me të gjitha ligjet dhe rregullat e një shteti, sepse kemi parë deri dje, tani jemi të vetëdijshëm dhe nuk mund të themi që kemi respektuar të gjithë nga i pari tek i fundit rregullat dhe ligjet e këtij shteti. Ky aksion a do t'i vinë ndihmë vetë qytetarëve në radh të parë të ndërgjegjësohen që nëse do duhet që unë të shkoj atje dhe do të paguaj, do të marr kuponin tatimor. Nëse do të paguaj për një shërbim, do ta marr shërbimin ashtu siç duhet.
Kështu është gjithë çështja. Si shumë mirë ke mu këta me, për i thëmë ne nuk qëllën gëmaj nga veshet, se popli janë shumë i nërgjeshëm, popli dënë drejtim, popli dënë nërgjeshëm nga shteti hera. A i që banë faja më ne, të nërshkohet, jam shumë të apët. Tu pa ka bisneset shumë të lishme, Mihal, me loje gjana, ja u gjetë miliona tonë, Mihal, mio, atë me mije, si në kohë të nërvehu që ma për para, pra që tu asë një plikështi, Mihal, 30 vjeqara më zoj, nuk janë ma ata që do të përgjigjë më sëtë. Ata janë mu përgjigjë ata të parti hera, se aji pas përndanë, Mihal, ata të parti ishin mësu me të posësina, dhe sot nuk mund të prapsohen ata, nuk dinë më shku më rapome, nuk janë indjetra hiqë pare, asë një që ishin të asaj kohë, para 5 vjetë, 10 vjetë, 15 vjetë, a i që ta ma 30 vjetë me posësina ndorë, edhe nuk i lëshën posësinat, nërgjësimi popli nërgjeshën ama, po ta nuk janë pjesë e popli, ta janë lomi i popli, janë ata që janë vjanë su me kështyp popli në nërshën tjëtë morë, fjalla popull, ka me fjalla vishë popull, o nuk ka shma popull, nuk kena popull nëme, ne na vetën na përdurus, ne na përdorit si punën atyne, si verë, si lëshojnë, me janë livave. Kur ka një miting, o bura hajri thot, dikush me lekë. Ne zotri, ne jemi përdorues dhe na përdorin, dakord jam unë me juve, po ne jemi edhe një popull që nuk preferojmë shumë të protestojmë dhe të ngrem zërin për shqetësimet që janë adresën tonë, do më thënë, edhe kjo është për të ardhur keq, është një tjetër çështje që duhet diskutuar në fakt. Ja, jenë regull më, po më batë them pra që popull janë shumë i nërgjeshëm, për nuk janë popull ato që janë për nërgjeshëm, unë për mu thamë, ata pjesë e populli janë, po nuk ashtë populli aji, populli ashtë shumisa, si shme tha, që ku thamë protest, po arë populli thamë protesta, jo mërë populli s'ka arë, të në arë ata që i desë ti, ata që duhen ty, ata që ju dënë ti, po jo populli në shpit vetë, unë në në shpit dheme, rëpë të një në shpit dheme, rëpë të tjetë në shpit vetë, pra që të ma se përdojnë që puna në nëvrehojt, në emën populli dhja arrestu, populli të fjetë shumë, a shka të mburg, ku ka populli tu, a s'filloj populli, nuk ka pjesë populli ma, populli do të me pas pjesë vetëm me një referendum popullor, me kështu, kjushte presidenti e me rallë, me mund, 2 presidenta, 3, e thonë, cili me mund një këminës, 2, 3, me thonë, pyta e donë populli. Jo, me mund si mas qefi vetë, si mas interesë të vetë, si që për banë në shkodër, për mujë, pa di gjanë se që bëhet më botë, dërë me hekë, kyte da me mund ata, dërë me hekë ta, me hekë ta, mund ishën tonë drejtoret, pa vehen tjetë. Që ka thane, Mihal, mas më hishtë mu, më se kam vjallë në bëllët, në të përbim tjetë i vjallë më ardi. Për që, tu ma bani korupcion i gjallë, më zoj, që nuk ka, një lamë shëni, asë Amerika, asë Gjermania, me forës ati kuë që ka nuk sake, nuk më nërzdukën korupcioni në Shqipëri. Nuk ka shanë që ma, tu duhet vetëm në gjallë një liqë hekët, që kush është i korruptum, mas pranohet në politikë, ku njerë banë ata, për vërtën pyrë në njërën tjërë në atë, atë mund, shumë keqë, Mihalaj, që ti ishte, Mihal ka kërë krime ja shtetit, Mihal, ajme hi këtë të bashkijët së këto, se të hynaj, se ajte do të mu dënu me burë, se ka rrajt për menishin, se ka rrajt, Mihal, ata që kanë kena do me, që ka diktiru ka ba dëvjene më rrang, asë njës do të banë dëvjene më rrang, cili do të shohë, Mihal, jeti pasër para liqit e tona, se do të betat. E kur betat, qytë betat, kam ba që kam ba s'palon që ma pa ba, ja, nuk ka ma ashtu, Mihal. Më në di se kam ba që kam ba të shumë të zëmëllon që ma pa ba. Pri që këtë atë të në kohën e dhëtë, dhe me hindës me vjallë në bashki, dhe me hindës me hindës me vjallë në kërministë, ku dhe më shku ma nekë dhe ma shku ma. Pra, ky popull, nuk ky popull, dhe me thonë, ky vend që populli, ashtë këtë me thonë, Mihal, në kana një vend shumë përgullushëm, me gjitha pikat turistike, me gjitha të njërat, Mihal, gjithka, me projekte, me këtë, por këtu nuk ka asë një lojë drejtimi gjithë se cili me vjallë për shoqit. A ne asë të bëhat vetimu, të vinë Amerika, ta manë me gjyshtar pashtë dhe presë në Shqipëri, dhe dzerin për menja se s'ko në vojtë për popull ma me punu, me asë për... E qartë, mirë, zotri, faleminderit zotri për bisedën në studio, për opinionin tuaj. Ndërko, pres një tjetër telefonat në këto momente, sigurisht për të marrë një tjetër opinion, lidhje me temën për ditën e sotme, ndërko do doja të ritheksoja edhe njëherë pyetjen për sot. Mendoni se aksioni anti-informalitet do të rrisë ndërgjegjësimin e qytetarëve në lidhje me respektimin e ligjeve dhe rregullave të një shteti? Po, është përgjigjur 62% e qytetarëve që ndjekin rrjetet sociale dhe jo 38%. Mirëmëngjes, mirë se vini në studio. Keni një mendim në lidhje me këtë temë? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Të uroj për emisionin. Një zonjë lezetshme i ka hije të tjasi këtë emision. Sa për formalitetin,
Qeveria ka njësër shumë mirë dhe të vazhdoj, jo vetëm në Tiranë, po në të gjitha rrethet, në të gjitha bashkit. Në të gjitha bashkit, se dhe krye bashkiakët kanë bërë namin. Njerëzit jashtë shtetit fusin kartat, marrin lekët. Kjo është 100% e sigurt. Dhe e vuajnë nëve, të shkretët. Na dalin qatë Partisë Demokratike, kanë filluar, na e mërzitur dhe televizione nuk i shofim dot, jo ka i maku këshu, jo këshu, jo... Ta na dalë kanë të pastës, të cilët Partia Demokratike nuk do të flasi, do mos Luzim Basha, që është inkriminuar nga këma dërë të koka. Ka vrarë 4 njerëz në bulevard, ka lënë fëmijët pa baballar, ka lënë vëllezërit pa vëllezër, ka lënë nënat e shkreta në shamit zeza në kokë. Të gjithë shkojnë në Kukës, doqit e përvëlloj, shkojnë në Shkodër, hite Flakardar në Gjukata, shkojnë në Lezhë, më keq akoma. Morçar është kjo parti, si nuk do regulohet njërë, por Partia Demokratike shanë pësën. Të gjithë të ati kriminuar që nga në pësën dhe përdoja në dalë ka e larë. Nuk flitet që zonjë. Duhet të flasit e në del gazment parti dhe flet 500 zeza sigurisht i kulluar. Shkodranët në Këshillin Bashkiak shanin Shkodranët. Nuk më kanë zënë sytë që të shash Shkodranët, të shash Këshillin Bashkiak të Shkodrës. Se të e fitoj për këtoja, shumë i që e fitoj, iku Valdin Petri, qa bërë i Valdin Petri, na ka shitur droga, po këta kanë vrarë, më kanë vrarë. Ta vrarë, atë deputet qa Gramoz, paskon e hodhën në det me gjithë gjallë, vrarë Ose Majdarin, vrarë Sokolov Dakin e hodhën nga Kraba. Ta e një parti që din të vrasin, të djegin e të përvëllojnë. Hajde të në qytetin tim nga jam unë, a dërgonë një gazetar, na janë marë toka tona. Ku jeni ju zotrin, a cili ishte telefononi? Zonjë, fani. Zonjë, fani. Kanë nga 3 dylyme nga 4. Zonjë, të luta, më dëgjoni pak. Nga cili ishte telefononi? Në të rrit, hajde nga tërgoni gazetarin dhe shioni toka tona se ku që ka marë. Ku shua ka marë tokat? Hajde qikojni. Tokat e Institutit Duhanit i ka marë të gjitha Monika Kryemadhi bashkë me ish Ministrin e Bujqësisë. Monika Kryemadhi, ja ka dhënë 2 djeve të halos vetë dhe ish Ministri Bujqësisë ka tokat e Institutit Duhanit, por ka marrë dhe 60 hektarë të nërbës Sërrik. Në kjo se shtu e vërteta, hajde një dërgojni gazetarin, si verifikojnë dhe shikojeni. Më shumë toka ka njëzit që ka nardhë se sa ne që ke imponuar nga 20 vjetë. Dhe kjo është Partia Demokratike që na është një opozit, e cile na e në bërë bashkë së tërë... Në fakt, të përflistin për Lëvizjen Socialiste për integrim, jo për Partinë Demokratike. Po, dërgojnë bashkë, janë bashkë së të gjithë bashkë. Edhe ish kryetari bashkisë. Hajde shikojnë sa toka marrë atje, 17 hektar tokë. Keni bërë ju një denoncim të tillë, zonjë? Shikojnë që gjëra po zonë su sistemun. Të flasin gjëra realiteti, jo gjëra kotë, jo të shajnë kështu pa ashtu. E kuptojnë. Keni bërë një denoncim nga ana juaj, familjes tuaj të afërmëve tuaj në lidhje me këtë situatë krijuar se të kon tokave? Po, sepse janë vetë që nuk e kanë tokën të mamë, duha të ushem, po e pata ta mamu, nuk kërkoj punë në shtetë. Se këtu në Sërrik, në bashkinë e Sërrikut punojnë vetëm demokratët dhe të NSI-s, asnjë socialist nuk këtë punë. Të gjithë ka sakura e që qenë në bashki. Dhe tani thonë jo, heqë rama, jo, se punon vetëm NSI-a dhe demokratët të të ne. Dhe tokën e kanë marrë të gjithë ata që kanë ardhur. E kanë dhënë për 99 vjetë dhe ne që kemi punuar nga 20 vjetë, kemi na një dylyne 300 metrë tokë. E qartë. Hajde verifikoni, po që kështu, unë Absolutisht, besojmë të gjithë ato që ka ju thoni, opinionin e çdo qytetari, na vjen shumë keq të dëgjojmë të tilla raste, sepse është për të ardhur keq në fakt, të dëgjosh të tilla situata, probleme, qytetarë të cilët janë të detyruar të mbajnë njërin anë politike ose jo, sepse në një mënyrë tjetër nuk mund të punësohen, kjo është për të ardhur keq, por në fakt ky është realiteti edhe zonja shpreu një shqetësim të saj. Presim një tjetër telefonat, faleminderit zonjë për mendimin tuaj. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, nuk e dëgjoj mirë telefonusin, të lutem. Mirëmëngjes. Po, mund ta ngreni pak zërin, ju lutem, faleminderit. Po, mirëmëngjes. Unë dua pyetje përgjigje. Po. Para një viti ishte që
kësaj firmës Urban Transport në Tiranë nuk I dilin lekët dhe qeveria bashkë me këta pronarët thanë që do të ngrem biletën dhe na 300 e bën 400. Po. Tash unë them kështu, si ju e si televizion, që kanë gjetë si këtë temë. Si e ka emrin ky pronari I kësaj firme? Si e ka emrin ky? Ne kemi dhënë emrin zotrin, nuk më kujtohet tani për momentin, po sigurisht e kemi dhënë. Edhe një herë ju lutem? Pse se ka arrestuar qeveria këtë person kur e ka kapur duke vjedhur, duke falsifikuar biletat. Qeveria, prokuroria. Pse s'ka vajtur kur e ka nxjerrë qeveria? Pse s'ka vajtur të arrestoj këtë drejtorin e përgjithshëm të Urban në Tiranë? Pse? Pse flisi kështu juve që po punon qeveria kur ai nuk është arrestuar? Zotri, ka persona të shoqëruar dhe të arrestuar në lidhje me gjithë këtë evazion fiskal. Nderuar kështu I formaliteti? Zotri, për t'ju qartësuar edhe një herë, në lidhje me këtë situatë që ju po diskutoni në këtë moment, bëhet fjalë për personat të cilët janë arrestuar sepse akuzohen për evazion fiskal, një dëm prej 1 milion euro që I kanë shkaktuar shtetit shqiptar. Dhe sigurisht ka persona. Zonja nderuar. Po, më thoni. Është një pronar që drejton këtë firmë. Pronari që drejton këtë firmën. Pse s'është arrestuar në prokuroria? Ky është I formaliteti. Ka arrestuar, pronari, cili është pronari që drejton këtë firmën? Që u mori dhe u ngriti taksën na 300 o deri 400. Pse, zonja nderuar? Pse të ngrini kështu problemin? Pse të keni futur në burr? Ky është I formaliteti, zonja nderuar. Kështu duhet të flasim neve. Mos të dëgjoj atë zonjën Alberti që dele fletë ashtu. Le të shkojnë në prokuroria zonja Alberti dhe si denantoj me fakte të vërteta. Edhe unë jam dakord me ata që ata kanë vjedhur. Kështu rregullohet Shqipëria, nuk rregullohet Shqipëria. Po punon qeveria. Çu punon ka qeveria? Ku ka qenë kjo qeveria ma? Qeveria sot 2 muaj? Ka 6 vjetë qeveri, çka ka bërë? Çka ka ndërtuar Shqipërinë? Besë mirë dhe miru pafshim. Faleminderit, ditë të mbarë, zotrim. Presim një tjetër telefonat, mirëmëngjes, mirë se vini në studio. Do shkojmë në reklama, okej, më komunikojnë se do të shkojmë në publicitet në këto momente, kthehemi pas pak me të tjera telefonata. Rikthehemi sërish bashkë në transmetim të drejt për të vijuar me telefonatat tuaja, pres telefonatën e radhës për sondazhin për ditën e sotme. Rezulte njëherë temën për ta sjellë në vëmendje gjithë atyre të cilët në këto momente kanë hapur televizionin tek Report TV, mendoni se aksioni anti-informalitet do të rrisë edhe ndërgjegjësimin e qytetarëve në lidhje me respektimin e ligjeve dhe rregullave të një shteti. Ky është sondazhi për ditën e sotme, teksa kemi marrë edhe të ndarë sigurisht në përqindje në rrjetet sociale. Përgjigjen tuaj, 63% mendojnë se po, qytetarët shqiptar tani më pas këtij aksioni anti-informaliteti, I cili me sa duket do të zgjasë në kohë, do të bëjë të mundur deri diku rritjen e ndërgjegjësimit të qytetarëve që duhet I përmbahemi rregullave dhe ligjeve të një shteti dhe jo, mendojnë 37% e të gjithë atyre që na ndjekin në rrjetet sociale. Mirëmëngjes, mirë se vini në studio. Mirëmëngjes, ju lutem më dëgjoni nga telefoni dhe jo nga televizori, sepse kemi disa sekonda me vonesë vjen zëri, në mënyrë që të kemi një komunikim sa më komod bashk. Po. Faleminderit. Edhe unë juve. Sa për informalitetin që dëgjojmë këto vjedhjet, unë them se nuk ka këtu drejtësi. U me që shikoj që ki ka vend në lëvizje po ky zotria s'ka qa bërë, sepse këtu janë shumë, janë aqë të lidhur sa s'ka bërë. Dhe gjova pa forsin që qa ka bërë shteti, që sa arreston pronari. Pronari në thot ati zotrisë, shko kërkohet e prokuroria e thot ati. Në qoftë se kuptu, nuk e arreston ko e ministri, thot, prokuroria dhe kate, thot, që përliron për ditë, thot ati zotrisë, që I ku në përgjithë asaj zonjës. Dhe qoftë se ke lidhje me përdem dhe më LSI-së, mos të vijë keq. Ky do të jetë një hajdut I përdemshëm se LSI-së, që I kundërshton atë zonjën.
I dje pronari, thoi, është gazbani pronari, thoi. Gazbani, Lozim Basha, thoi, Monika koja madhe, ja që ata buzëve. I ke thoi, kështu e thoi. Zotëri, unë nuk kam çfarë të them, çdo kush ka mendimin e tij. Ati zotëris, ati zotëri dhe ke për përdel. I dhe ke për... Më falë. Po. I ke thoi, një sekund, të lutem. Çfarë po bëhet të gjiri Lazit? Deputetët e çfarë po bëhet atë? Një javë. Ku gjej lekët? Ti tregoj popullit ku janë këto lek, miliarda lekët, ku gjej që kanë mbleu ata të rind, ata drogaxhin. Që e pash atje, pash në mbrëm atë që është ai Vasili. Populli shqiptar dua të them vetëm kaq. Vetëm qoftë shtatoj territori, Amerika nuk do bën gjë, unë do të them. Ti pasojnë këta kriminella ka gjykatës edhe prokuror, edhe këta politikan kriminell, në qoftë se pas bajnë do Amerika, le të vi Rusia pas e ta majë këta Shqipërinë. Ka që se ne do ikëm të zhdukemi të gjithë. Faleminderit, një ditë mbarë. Faleminderit, ditë mbarë dhe për ju, zotëri. Dëgjojmë opinionet të ndryshme, në fakt nga qytetarë të ndryshëm, sigurisht jo të gjithë kemi të njëjtat mendime, por duhet të respektojmë mendimin e çdo kujt, të dëgjojmë ata. Presim një tjetër telefonat. Alo, mirë se vini në studio. Gjithë atë gazetarë. Yes. Mirëmëngjes, më dëgjoni nga telefoni dhe jo nga televizori, sepse jemi disa sekonda mbrapa me televizorin, kështu nuk kemi mundësi të komunikojmë lirshëm edhe në mënyrë komode. Ka ashtu qeveria, po qeveria... Qeveria munohet bot, pa nuk bot me fushata kjo punë, zonjë gazetare, kjo bot me... Do t'jetë për herë kontrolin, nuk do t'jetë... Ju nuk besoni se ky aksion do të vijojë në jetë gjatësi, po do të ndërpritet, pra do të jetë është një aksion i momentit që pastaj do t'i humbasi vëmendja dhe sigurisht nuk do të ketë më të njëjtat efekte. Këtë mendim keni ju? Pra ju nuk mendoni se aksioni anti-informalitet do të vijojë të jetë më jetë gjatë? Zëre gazetare, po s'pati drejtësi, nuk ka kontrol, nuk ka... Tu gjukat kushtetuese s'ka, tu gjukat lartë s'ka, prokuror përgjithshëm, aja shkreta zonja është e përkohshme, kështu që pa vonë ato drejtësia në vend, ose pa u kriju këto të drejtësisë, nuk ka drejtësi shqipni. Se këto, qeveria e heq, ajo i këte gjukate i këte, ose prokuroria i këte, nëse qeveria i fut, ose dikush i fut burg ato i qisin, nuk merët vesh tu, të dy palet zonjën gjithë një lojë. Tu nuk ke qëtë pretë. Opozita vetëm kritikon, bën, nuk di dali me i këtë formë. A kupton, s'ka për opozit me modër, nuk ka opozit, ku ka opozit të me? Me që opozit me Lullë Bashë, Lullë Bashë është hajdut për vete, Sane është kriminell. Të tjerët janë gjithë i sësejnë, gjithë i pjellë, të kanë dalë nga i rojme, të kanë dalë nga... A mëne ku... Të pa u postru ke politikë, nuk ka drejtësit, pa u postru politika. Me që nuk është me djallin e ati, Rustem Gjatës, kishe një artikull djeke gazetat tema që i bi Rustem Gjatës ka denu atë zëflumin, a i e vetë sekretar partisë demokratike, me këtë partisë demokratike të vitë përshtet, a i Lullë Basha, a i banditi, a i kriminelli, a i hajduti. A i hajdut me, a i dele sot, ajo, që e vokshi, pokshi, drejkit, bire, nuk o politikë, jo politikë qërë. Së është politikë, nuk është politikë një botë. Sa e gjithë një lojë, gjithë një lojë kje. Fatkesisht. Faleminderit për telefonatën tuaj. Presim një tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Personi të cilit po i Mirëmëngjes, mirë se vini në studio. Mirëmëngjes zonjë. Mirëmëngjes zonjë apo zonjë telefoni, mirëmëngjes. Zonjë, si të doni ju? Po dëgjoni nga telefoni ju lutem. Faleminderit, mirë se vini. Edhe një të lutë ma bëtë qatë të emre ditës.
T'ju a lexoj dhe njëherë temën, pa diskutim. Mendoni se aksioni anti-informalitet do të rrisë ndërgjegjësimin e qytetarëve në lidhje me respektimin e ligjeve dhe rregullave të një shteti? Atëherë mendimi im personal është ky. Po. Që Shqipëria dhe shqiptarët po shohin një program tjetër drejtësie, mbasi po lindë disa institucione të drejtësisë në Shqipëri. Dhe duke pas parasysh këtë them se do të ecë përpara drejtësia. Natyrisht që ka të merret dhe zotësitë e saj. Dhe sidomos janë të trashëguara. Tani tutje shpresa shqiptarëve nuk do t'i hubin. Do të kemi parasysh sepse këto institucione i drejton dikush tjetër, SBA dhe Evropa. Patjetër që do të japin rezultatin e tyre pozitiv. Po deri më sot ka disa probleme që akoma nuk po merren në organet e drejtësisë. Ajo është intenduar të zë me vdekje, një gjykatë tjetër e lejon me 25 vjet e tjetër, në ka Allah shvishën e për gjykatat tona. Mendoj që ky program do ecë përpara. Kishte diçka tjetër saj për sa përket bashkëpunimit politik ose që ka në Shqipëri kohët e fundit. Mendoj që kjo situatë politike nuk i shërben shumë as shqiptarët. Arsye sepse jemi në prag të madh të hapjes negociatave me Evropën. Pak ditë në ndajnë. Akoma ato çdo ditë për të qëndrojnë në rrugë. Akoma ato sikur nuk janë shqiptarë, zonjë, sikur nuk jetojnë në Shqipëri, edhe janë krejt të kundët me çdo pikpamje dhe dëshirë të popullit shqiptar. Do t'ju lutesh të kthehen në rrugën e dur. Në asë aty një dhimbje se Shqipëria dhe shqiptarët të bashkëpunojmë dhe të shkojmë së bashku të gjithë forcat politike me qëllim që në tetor të marrim statusin e hapjes negociatave me Evropën. Për sa i përket qëndrimit të zotit Basha, mendoj sepse ai duhet të thellohet mbasi ka shfaqje jashtëzakonisht arrogante për sa i përket qëndrimit kundër popullit shqiptar. Faleminderit, sa jemi me minuta në dispozicion. Ishte kënaqësi ditë të mbar. Faleminderit zotëri për mendimin tuaj të përcjellë në studio drejt për së drejti. Presim një tjetër qytetar. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirë se vini. Si duhet. Doja të kisha për informalitetin. Po, patjetër. Ju dëgjoj me kënaqësi. Doja më kapi një bashkëbisedim. Po. Tani, ju thoni informalitet. Informalitet janë vetëm ligjet. Nëse e bëjmë ligjin, tamam nuk kanë nevojë për informalitet. Çdo njeri ligjin e zira. Po. Nëse nuk zbatohet ligji, po me këtë ligje që kanë bërë ta, nuk ka detyrimisht e informalitet do vëmë. Pse ku që dojnë ligjet shqiptare, për ta kthyer në bashkëbisedim me shumë se ligjet shqiptare, dikush merret me politikanë, e kanë fjalën politikanë. Politikanë të duan vjedhin. E keni pasur se çfarë bën një batak? Bataku më i madh është korrupsioni më i madh. Sepse këta duan fitojnë gjithë, këta zihen gjithmonë për postet. Këta duan gjithmonë. Do vetë unë lart, do vi unë poshtë, do vetë unë se do t'i vjes. Se kur marrin votat. E kuptojmë, unë shtrova pyetjen ku që dojnë ligjet shqiptare? Ku është problemi i ligjeve shqiptare të cilët ekzistojnë dhe janë ashtu si duhet, po nga ana tjetër? Të gjitha janë kundra popullit. Dhe këta marrin votat dhe e sulmojnë neve. E ke parasysh? Dhe këta nuk sulmojnë, sepse investimet e turkut nuk i kapin dot. Do kapin biznes, kanë lete biznese tani, në muaj gusht, shumë bukur, kush ka biznes, kanë ata që merren me sezone, ata që merren me lokalet, ata që merren me tërë. Kur hyn kur hyn njerëzit në dogana dhe në kështu i quajnë turista. Kurse kur vjen i quajnë popull. Ne punojmë për popullin, thonë gjithë. Ka s'punojnë asnjë për popullin. Ka vetëm që vjen kush i formaliteti. I formaliteti është ligji. Nëse më bën një ligj që unë të fitoj nuk vjes. Po do fitoj dhe unë pjesën time. Më faqë ju zgjeda. Nëse unë punoj, duhet që edhe shtetit t'i jap diçka. Po nëse shteti më merr gjitha, unë jam zero. Ta i kam bërë ligjet që
ti marrë të tëra lekë shteti, të na marrë dhe bankat, për shembull, unë jam nga Vlora, dhe u them të gjithë tregtarëve vlonjat, te BKT-ja mos hedhin asnjë lek sepse ata i vjedhin me tatim me zyra tatim taksave të Vlorës. Ata ti marrin lekët pa problem fare se kanë bërë ligje të tilla. Nuk e ka fajin tregtari, apo nuk e ka fajin populli. Po ata të grabisin radhë, nuk thonë. E qartë. Mirë, zotëri. Unë e kam parë në kurrizin tim. Unë hes lek në bank, jes për të vëshë, dhe ata më marrin me hedhin në vend tjetër. Edhe e kam provuar. E kam me prova, jo kështu. Biles jam edhe në gjyq me këta. Tati paguesi të Vlorës. Jam tati paguesi më i rregull 25 vjet. Nuk e kam fajin ligje, se ka fajin i formaliteti. Këtu janë ligje që kanë bërtëzën. E qartë. Më falë se po zgjatën. Jo, absolutisht, po. Po se vetë një fakt, tamam. Shkoj jes lekët në bankën kombëtare. Dhe të Vlorës, se jam nga Vlora. Jes lekët atje dhe vjen mi merë drejtoria të atim taksave. Ora, se mi merë lekët. Të futet leku, të më majnë lekët nga xhepi është turp. Se mi merë, jo po t'i ka merë atje, më thot drejtori i bankës Vlorës. Unë vetëm drejtorinë e bankës Vlorës, a ishtë me kondicioner, një 10.000 euro e ka syrin atje, këtë nga 20.000 euro. Edhe mi merë lekët pa problem fare. Më thot mua, unë do t'i marrë dhe 10 herë tjera. Më sjell në faktikisht, në muaj qershor, më sjell 2 fatura. Ore t'i kam paguar. Po jo, po nuk quen këto, do japë përse 2-3 herë. Ore përse do t'i japë? Ti e me kondicioner. Do të bënde mirë dhe qeveria. Ti merte, ata kondicionerën që kanë ata në përsyra të tërë, ti qodhe në për spitalet e Vlorës, të rriti njerëzit, si që janë për ndënjë në bëhije, në tërë të Gusht, në tërë të Vap, të rritin dhe të qetësoheshin në njerëz të tyre. Po një drejtor dhe të këzhe në banjë kondicioner në zyrën e të atim taksave të Vlorës është turp. Iki kontrolloni dhe shikoj. Kush është informaliteti këtu? Sepse ata jetojnë në luks dhe populli dhe flasin në emër të popullit. Komuniteti thonë. Në emër të popullit komuniteti. E di komuniteti sot ai ne po punojmë për ata. Ata janë në mes të Gushtit punojmë në diell 40 gradë temperatura dhe lekët na i marrin pa të keq fare këta, sepse janë ligjet. Nuk e ka fajin nuk ka faj as populli as formaliteti. Ti po më vode, unë do të vjeti, thonë ai. Është një logjike thjesht. Prandaj, nëse do bëjnë një politikë e mirë, nëse do bëjnë një edukat e mirë, ne të do ishim shumë mirë. Sepse i kemi mundësi që të edukojmë, që të kulturojmë. Unë kam 25 vjet jap taksa. Dhe sot më kanë persekutuar, më kanë masakruar, më kanë vënë 25 milion lekë gjob. Pa të drejt jam gjyq. Dhe ata më marrin prapë lekë, u kam dhënë dhe garanci. Kjo është logjika e jetës shqiptare. E kuptoj? Po, ju dëgjoj shumë. Po të flas me shpirt, me pasoti. Jam një individ që i kam bërë me djesë balë gjitha lekët. Dhe kam punuar dhe nuk kam hipur asnjëherë, jo në avion, po në traget. Jam një njeri i pasur te Perëndia. Dhe ku më thua për informatetin, më dritet mishi sepse e kam provuar në trup. Këta nuk e kanë një formalitet. Unë shikoj në përplasje, edhe italianë vinë me bukë me vete. Po këta për një sezon të vënë 2.000 euro gjopë. Kjo është Shqipëria që jetojmë neve. Pse mos ishim më mirë? Më vjen keq me zotin Rama, ashtu si shbëri në Shkodër, të bëj në të tëra këto drejtorit e këtyre. Dhe ajo ministria që ka nga Gjermania, jo se ka ardhur ajo. Sepse ajo mund jetë ministre, nuk e marrë vesh se qa është ajo, e ekonomisë. Por, për mua, është, nuk kam se ta ofendoj, sepse ashtu po, nuk e di sa di se masaj. Njerëz të zgjuar, se vërtet që duhet bëjnë në vëndet. Nuk tonë. A i qartë. Mirë, zotëri, faleminderit për opinionin tuaj, ndërkohë
Në këto momente, në fakt do të shkoja me Eldin e radiotaksit për të marrë informacionet në lidhje me situatën e trafikut në kryeqytet. Eldi, mirëmëngjes. Si është situata e trafikut dhe cilat janë akset më problematike në Tiranë? Mirëmëngjes, ju përshëndes. Aktualisht flasim për ditën e sotme, një start pozitiv për ditën. Aktualisht me akset kryesore të paktën janë të kalueshme dy prej të cilave, është rruga e Durrësit dhe rruga e Kavajës. Për momentin, në fundi autostradës dhe i të kryqëzimi parë me sheshi Ponjës, qarkullon me trafik normal. Lord Bajron ka probleme me trafikun, sepse ne kemi thënë gjatë gjithë kësaj jave kryen punime në kryqëzim. Edhe pjesa e Lord Bajronit është hapur të pak 100 metra nga kryqëzimi dhe përjetoj ka krijuar situat trafiku lëvizja nga Spitali Ushtarak drejt semaforit Laprakës. Por dhe nga fundi sheshi Shqiponjës deri tek semafori Lord Bajron paraqitet me situatë trafiku, sepse edhe korsia e emergjencës është blokuar për shkak të punimeve pra riasfaltimit të rrugës dhe normalisht ka krijuar probleme tek kryqëzimi Lord Bajron. Kam qenë ditën e dieshme, ka qenë jashtëzakonisht e bllokuar mbasditja në semaforin e Laprakës. Edhe besoj dhe sot para ditës do shoqërohemi me situatë trafiku vetëm kryqëzimi Lord Bajron. Vazhdimi nga Lord Bajron deri tek rrethollullimi Zoguzi, situata është e qetë. Rruga e Kavajës e pastër nga qendra e kombinatit Pallati me Shigjeta, 3 kryqëzime qarkullon lishëm, edhe krahu paralel fabrika mjedhet kombinat qarkullon pozitivisht. Rruga Elbasanit për shkak punimeve mjetet që vijnë nga zona e Saukut kalojnë lirshëm fakultetin ekonomik, kryqëzimi i parë, vazhdimi drejt ambasadës amerikane, devijimi i Majtës drejt rrugës Papa Gjon Pali 2, aty akoma nuk kanë mbaruar punimet dhe përjetoj vazhdojnë mjetet të devijojnë nëpërmjet rrugës Papa Gjon Pali 2 drejt kryqëzimi me rrugun Ismail Qemanit, ambasada italiane dhe pastaj ndahen të dy lëvizjet. Ose mund vazhdojmë Majtas drejt bulevardit ose vazhdojmë segmentin për të ndjekur fundin e Papa Gjon Pali 2 që na afron drejt Unazës. Për momentin janë kalueshëm. Pra deri vetëm pranë murit të ambasadës amerikane zhvillohet trafik, pjesa tjetër pra qarkullon lirshëm. Ndërkohë zhvillimet në Unaz janë qeta, pritet në fakt që vala e trafikut filloi rreth orës 10:30. Për momentin kryqëzimi Dombozës, Farmacia 10, 1.5 km, 5 kryqëzime qarkullojnë në ngjitje pa trafik, 1 km zbritje Perigjajko nuk ka probleme me trafikun, rruga e Dibrës është e qarkullueshme, rruga Xhatasim, gjithë pjesët e Unazës sipërme që zbresin drejt qendrës për momentin nuk kanë trafik. Vetëm pjesa e Urani Panot ka një fluks për shkak se semafori që ndahet tek bulevardi Zogu Park për shkak të punimeve ka krijuar një fluks të lehtë, por jo problematik. Pra vjet përgjithshme jemi të paktën një start pozitiv për ditën e sotme, një lidhjen e dytë do bëjmë një përmbledhje të gjithë javës për situatën e trafikut. Por mund t'ju them që ëna dhe e mërkura ka qenë problematike dhe vazhdimi ditëve tjera ka qenë besoj pozitive. Edhe dita e sotme ka shenja pozitive sepse lëvizjet ndihen që në orët e para të mëngjesit nëse në akset kryesore ka zhvillime rreth orës 7 deri rreth orës 7:15, besoj gjatë gjithë ditës kemi situatë trafikut. Nëse është e pastër në këtë orar dhe vazhdimi që ne japim informacionet nuk ka zhvillime me trafik, besoj që deri rreth orës 11 do jetë kjo gjendje qarkullim normal në gjitha kryqëzimet dhe akset kryesore. Shpresojmë dhe urojmë që t'jetë kjo situatë në fakt në rrugët e kryeqytetit edhe në këtë ditë të premte, edhe pse ka nisur fundjava të themi, po ka ende qytetarë të Tiranës të cilët janë në punë, do të duhet të lëvizën me makinë, edhe kështu nisë edhe rëndimi i trafikut, po do kemi kohë për rëndimin e trafikut edhe në nisje të sezonit të ri shkollor. Mirë, shime Eldi nga Radio Taksi, faleminderit Eldi për gjitha detajet e përcjella se të situatës në kryeqytet. Do të shkojmë tani në publicitet, pas pak shihemi bashkë në fleshin informativ. Mirë, kalojmë tani në telefonatën e radhës për këtë mëngjes. Presim telefonatën tjetër. Mirëmëngjes, mirë se vini në studio. Alo, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se vini. Pari, desha të falenderoj të gruan nga Serriku, që i foli shumë gjëra që i tha shumë bukur. Edhe ashtu që ndërën e vërteta. A i tha përmënia grëmadhe se Serrik ka marrë disa hektar tokë për 99 vjetë. Po i lirë beta ka marrë dhe zone fushkrujës për 100 hektar tokë për 99 vjetë. Kur Berisha bëri atë vlerësimin e pronës, Shqipëria 1 euro. Unë do të kisha marrë gjithë Evropën, nëse do të bëjepësh 1 euro, 1 metër katror. Gjithë Evropën do të isha marrë. I lirë me ata këtu dhe atje, Berisha e tjere. Shpari, lidhe me temen e ditës për informalitetin, është një çështje që ka fillu problemi mas që ka fillu që vitin 92, dhe atë herë kur u bënë zgjedhjet e para. Dhe është një problemi i vështirë, megjithëse shohim përpjekjen e madhe të Ramës
dhe veçanërisht falenderoj Braçën që është shumë këmbgulës në këtë problem. Bile është politikoni për mua më ndershëm dhe në këmbgulës që ka qenë edhe kundra qeverisë, edhe kundra ka folë në parlament. E falenderoj pa bazë. Lidhe me temën e djeshme ka qenë një temë për këto. Jo, në fakt do flasim për temën e sotme, zotri, se për temën e djeshme ju keni komunikuar me handicap Gjiun. Zotri, ju lutem më dëgjoni pak. Për temën e djeshme keni komunikuar me kolegun tim handicap Gjiu, teksa jeni përgjigjur për pensionet, për pagat. Kjo ka qenë tema e djeshme. Sot kemi një tjetër temë, është për aksionin anti-informalitet. Të lutem, do doja që të fokusoni tek kjo temë, për të mos u shpërndar më shumë, sepse i bie që të gjithë telefonusat flasin për atë çfarë duan ata. Po. Përpjekjen që bën Benaftën, shoh përpjekjen që bëri me këto urbanet, shoh në shumë sektor ka një përpjekje qeveria po punon, edhe unë e mbështes mendimin e qeverisë. Edhe kam besim që kjo nuk do të jetë e rastësishme për një periudhë kohore shkurtër, por duhet vazhdoj gjithë kohën. Dërsa për temën e djeshme duhet vetëm diçka të vogël duhet që më falësh. Po tha dikush, një qytetar nga qyteti, që tha që fermerat morë kanë pronë. Çfarë? Nuk ka pronë fermerë në Shqipëri, zoj. Ose zoj ush. Nuk ka pronë. Unë kam gjithë smi që është veti katëri, ka 5 zulym tokë. Çfarë po më dëshë 5 zulym tokë? I quhet fermeraj. E s'u bëja zjo, sigur ta mjedhi kanabis, edhe sigur e kanabis të shitesh me 1.000 euro sa shitesh shikoni Berishës, ai nuk do të mund të jetonte. Jo me 5 hektar, pra me 5 zulym tokë. Pra nuk ka fermer të mirë fill në Shqipëri. Në vitin 1934 ndërrin nga Amerika një shoqat që quhet Voga, ishin fermer. Kur i pyeta, ato filluan të bëjnë leksione se si mund punon, si mund bëhet. Kur i pyeta njërin për sa hektar tokë, kam thënë 2500 hektar. Pyeta dyrin sa hektar tokë, kam 3500 hektar. Dhe pyeta të tretë kishin 1500 hektar, ishin duke pyeta gjithë. Pra, ato ishin fermer, jo fermer me një dulym tokë. Edhe quhet fermerë, absolutisht nuk quhet fermerë. Për temën. Mirë, zotëri, faleminderit. Ndërkohë që unë pres telefonatën e radhës, do doja të lexoja disa prej komenteve në këtë status, në këtë sondazh që kemi nxjerrë ditën e sotme, sepse ka edhe nga ata të cilët na ndjekin në rrjetet sociale dhe sigurisht komentojnë atje, kështu që duhet i sjellim edhe opinionet e tyre në vëmendje. Nga një qeveri e korruptuar, përfundimi do të jetë vetëm perfeksionimi i metodave korruptive të vjedhjes së taksave, është një zotëri Ilirian Roseni, i cili komenton, ndërkohë bolmë kanë bërë si pas qefit. Shpresojmë që po, edhe pse raca e shqiptarit ndërgjegjësohet me vështirësi. Ka edhe komente të tilla. Në fakt, presim telefonatën e radhës. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonjë nderuar. Mirëmëngjes, mirë se vini. Së pari do të thonja që për punën e informalitetit. Po. Është shumë e vonuar. Duhet të kështë filluar që me ko. Duhet të kështë filluar që me ko. I thonë një lapi 30 vjetë. 30 vjetë. Kanë bërë qefë si ka dashur qefi, ndash pushtetarve, ndash politikanve, ndash oligarve në fjalë. Si ka dashur qefi kanë bërë. Populli shkret ka vuajtur zitë e ollitë edhe po vuan. Por kur i thonë një lafi më mirë vonë se sa kur. Edhe kjo duhet në mënyrë periodike, jo do më thënë për një rast e ta lesh. Kjo duhet në vazhdimsi për të kapur e për të vazhduar punën e tyre. Por unë do të thonjë edhe janë dy fjalë të tjera. A nuk është një poshtërsi, a nuk në informalitet çështja e pagës së deputetëve, ish deputetëve që kanë dalë në rrugë nga anë e Partisë Demokratike, që kanë dorëzuar mandatet, as nuk marrin pjesë fare në parlament, as nuk kryejnë asnjë funksioni, a kupton? Edhe kur vjen fundi marrin nga 700 apo 800 euro në muaj. A nuk është një poshtërsi kjo? Patjetër që po, edhe kjo kërkon një diskutim, është një çështje shumë e rëndësishme në fakt për të diskutuar. Është një kjo, e dyta. Del një fshatar në qytet, në një lagje, me 5 tufa me urdhë, apo 5 tufa me qep, apo 5
copë salat me mardanozë njërën tjetën, edhe vje policia bashkjake, a kupton, le një roje fshatarët dhe thrasin erdhi Gjermani. A kupton, për policinë bashkjake. Sepse ajo kryen reprezalje, plus që i sekuestron, plus që dhe mund t'i vej edhe gjop, po ka raste dhe që konfrontohen. Ka dhe goditje. Sigurisht, ati ku ka ligje, ku ka regula, ka dhe konfrontime, ka dhe kokëforci, ka edhe njerëz të cilët nuk bjen dakord. Kur ti si shtet, nuk je i zoti që këti fshatarit jam ledhësh atë prodhimtarin, ose nuk je i zoti që ta punësosh, a kupton, nuk e të drejt. A i për nga fshat buke del aty. Nuk del a i për të bërë milioner, miliarder. Do për mendimin tim janë gjëra të poshtra. Apo për një pensionist që gëzohet kur vjen dita e pensionit, po kur e merr pensionin, ati i rrjedhin lot. Nga sytë se ka punuar të jetën, edhe për atë pak pension që merr, nuk di se ku ta çoj. Atë likuidoj borxhet, atë marri ilaçet, apo të likuidoj dritat edhe ujtin, a kupton, apo të jetoj. E qartë. Mirë, zotëri, faleminderit. Po. Për punën e pagave, këtë problematik. Për punën e pagave, po ta provoj një herë pushtetarët, bëjnë motor. Pushtetarët, bëjnë duke filluar. Nuk kanë për ta provuar asnjëherë, zotëri, kështu që rini i qetë dhe mos diskutoni. Bëjnë ta provoj që ke kryeministri një herë, të marrë 120.000 lekë në muaj, edhe ta jetoj të jetesë që bën populli shkret. Si jetohet? Absolutisht dakord me ju jam. Faleminderit zotëri për telefonatën tuaj. Presim një tjetër telefonat për të marrë një tjetër mendim fakt nga një tjetër qytetar. Mirëmëngjes, mirë se vini në studio. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju dëgjojmë shumë mirë. Për formalitetin do të thashë aty. Po, patjetër, me kënaqësi ju dëgjojmë. Mirë është informaliteti, po problemi qëndron në mënyra se si ndiqet. Për mendimin tim. Tani nuk kontrollohet për të kuruar një temë nuk fillohet nga deve, po fillohet nga rënja. Marrim, supozojmë, një kafene. Kjo kafe, vesh kontrollosh gjitha kafet e Shqipërisë, duhet një kohë shumë e gjatë. Unë mendoj që duhet kontrolluar ai që furnizon me kafe. Edhe mbaron puna, pse duhet bësh kaq armiqësi, pse duhet ta bësh të popull me kaq shumë stres. Njerëzit e lodhur nga stresi, sepse mendojnë do vi. Edhe kur vedet e kafe, nuk është puna se mbaron punë shteti. Prandaj problemi qëndron duke kontrolluar qendrat kryesore, vetëm atje është... Zotri, të bëj pyetje ndryshe, pse duhet stresohet populli përse ka disa ligje, ka disa rregulla të shkruara, po edhe të pashkruara që duhen respektuar dhe nëse ti respekton këto mjafton kaq për të mos u stresuar. As ti si biznes dhe as unë si qytetar. Po pse ti mendon se po erdhi ai tatime do interesohet shumë që gjej atë të punës, ai gjë e parë që është mënyra se si për të përfitur. Megjithatë, absolutisht unë jam dakord me ju, po ka edhe një portal tani më ku të gjithë mund të ankohen për çdo padrejtësi që mund të bëjë qoftë një biznesi nga tatimet ose një tjetër biznesi. Kështu që të paktën janë krijuar edhe këto lehtësira nga ana e qeverisë pa dashur të vinë në mbrojtje, por ajo çka ekziston, sigurisht nuk do mohojmë. Nuk po them, nuk po të shaj as qeverinë as gjë, unë po them mënyra për të kontrolluar, nuk është mund të kontrollosh 10 kafe, po kontrollosh atë pikën që furnizon këto 10 kafe. Ose një problem tjetër, nuk është nevojë të kontrollosh cep me cep, se duhet me mira polica për të bërë këtë punë. Ti është 5 pikat kryesore, kush janë furnizuesit kryesore dhe mbaron kjo punë. Nuk është nevojë ti vesh kontroll nga 3 herë vit e 4 herë vit. Do të presësh e përcjellësh me mira tatimet, mbarojnë në ato punë të veta, kërsasin ikin dhe gjë nuk zgjidhet. E kuptoj. A e kupton si ide se çfarë duhet të them? Patjetër që po. Mirë zotëri, faleminderit për telefonatën tuaj. Nuk kemi më kohë dhe hapësirë televizive për të folur bashkë, do doja shumë që të pristim të tjera telefonata, por është e pamundur pasi jemi në limitet e kohës. Ishim bashkë në transmetim të drejt për drejt, ndërkohë do të shihemi sërish në edicionet informative të lajmeve.